Shikues të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mirë se takohemi edhe sonte në emisionin të pyesin ty, emision i cili ju vije çdo javë në këtë kohë, në të cilin trajtojmë pyetje të ndryshme të cilat vijnë nga ju shikues të nderuar, të cilave mundohemi të japim një përgjigje të përshtatshme në bazë të asaj që dim, me shpresë që të arrihet ajo që juve ju intereson. Dhe fillojmë pa humbur kohë me pyetjen e parë, e cila ka ardhur në faqen tonë të emisionit të pyesin ty në platformën Facebook, ku aty mund të na shënoni edhe ju që na përcillni pyetje të ndryshme, të cilat me radhë do t'ju përgjigjemi sipas mundësisë. Pyetja fillon kështu. Selamu alaikum. Deshta ta pyes hoxhën e nderuar se si duhet të sillemi kur dikush na bën padrejtësi në familjen e burrit. Përkatësisht prindrit e burrit, si gjithherë. Të cilët kanë plane për ndarjen tonë, kështu do më thënë shikuesi, thot. Sepse këtë na e kanë thënë edhe mua edhe burrit nëna e tij, do më thënë vjehra. Edhe pse burri im ju ka thënë se kur nuk do të mundeni të arrini atë gjë, pasi që unë jam i knaqur me bashortën time, që ma djelus Allahun që të jemi bashkë edhe në gjennet. Unë, thot shikuesja, shumë jam munduar të sillem mirë, në mënyrën më të mirë, si e kërkon islami, pasi që edhe jam me mbulesë, dhe e di se kërkohet të sillem i mirë me të tjerët, pasi që mirësjellja është baza e islamit, duke u nisur edhe nga ajeti kuranor, dhe ktheje, do më thonë, trajtoj ata me të mirë, deri sa dhe ai që mund tjetë armik, mund të bëhet mikujt me i mirë. Por nuk po kthehen, për nuk po ndryshojnë, vetëm se sa më shumë po ju shtohet urrejtja ndaj meje. Selam aleikum. Ky është një hall të cilin mendoj se është real në shoqërinë tonë, edhe pse qysh në emisionin e parë shikues të ndërruar, unë kur e kam fillu këtë emision, ju kam paralajmëru nëse më me thonë që do të përpiqem mos me trajtu temat të kësaj natyre, për arsye se konsideroj dobija është minimale. Në veçanti kur shikuesi, sikur në këtë rast, i ka parasysh parimet islame, porositë islame, këshillat profetike, dhe mendon se është duke i marrë ato këshilla dhe prapë nuk po ka dobi. Gjë që edhe unë ma shumë prej këti emisioni nuk është se muj me bo diçka konkrete. Këto janë probleme reale, konkrete që duhet me i trajtu në mënyrë më të prafërt. Do është edhe me takim, do është edhe me seanca. Nuk e mohoj që një këshill mundet me bo dobi, por kjo tema vjera, anusja, problemin me styrë është, si me thonë ajo tema filozofika, aveza, pula, kush është me e parën, këtë rast kush e ka fajen. Vjera akuzën nusën, nusja akuzën vjerën, normalisht as kush se pranën fajen. Dhe ndë një herë mundet me pas thjesht keq kuptim nga një napalë, por edhe pohoj se me dëvërtit ndë një herë ka padrejtësi dhe zullum nga një randë, qovën nga vjera, po pse jo edhe nga nusja. Në rastin konkret si këshill të përgjithshme nëse muj me marrë, me dhanë, është që me vazhdu me mirësjellje. Dikur do të mirësjellja do të ketë efektin e vetë. Edhe mënyra e mirësjelljes me dalu. Ndoshta, dikush pretendon që është u sjellë mirë. Po, e zonë, po e marrë një shembull hipotetik. Pavarësisht nëse realiteti është ndryshe. Dikush thotë unë sjellë mirë me vjerën, i bëj punë, e aqes kafën, një pres musafirt mirë, ma dhja dhe jabë dhurata, po ndështa kur del, shopping, shëtitje, vikend, me bashortin edhe me fëmit, asë njëherë nuk e marrin vjerit me vetë, po e zojnë. Edhe prej këtu mundet me linda jo gjelozia që pse këta vetë, që ka po ju pengojmë na, këta di une, ta shtë mundet mos me qenë kjo shembul konkret. Por po du me thonë që me gjithë arsyen e këti raporti. Ashtë thjesht vetëm gjelozi, thjesht si që është e rëndom dhe të rego që nana e ka një loj gjelozi për e vladin e vetë kur martohet, se një farforme
e ka pasur dashurinë e evladit monopol për vete, për zemrën e vetë, tash dashuria e evladit shpërndahet në bashortën, shpërndahet në evladit e ti e kështu me radhë. Edhe kjo e krijon një lloj xhelozie për ata që, për ato ndoshta avira, që nuk din me balansu situatën. Tash kjo xhelozi mundet me u shfaq në raportin, në sjelljen, në fjalë, sa që ndoshta ndonjëherë edhe me shprej sikur në pyetjen konkrete që me insistu me i nda. E qka nëse i nda? E nda nusën e merë djallin, e qka të vinë djallit të shpia, i pa martum, i rritur. E nuk është kjo zgjidhje në asnjë mënyrë, dhe kërkush nuk e përzgjidh këtë situatë, por sigurisht nga ndoshta ai dhënimi, ose ajo dëshira për ta acaru gjendën edhe më shumë, për me e lëndu palën tjetër, njeri ka njerë përdor fjallë edhe që si ka në zemrë edhe në bindje. Për synimi i ti është me e lëndu bashkëbisedusin, jo që me nëndë vërtetën. Pra da edhe nuk duhet me i marë shumë seriosisht qofshin kërcnime, qofshin ofendime, sepse ato jenë të qastit. Edhe dëshmon pjesa tjetër e jetës, harmonia, mirësile, e kështu më radhë që ato jenë të momentit. Vazhdimisht këshilla jonë është që me bo sabër, motër ndërume, që edhe nëse po e zonë për një me është një lloj vjerë që mundet me pas të asoj natyre që nuk i pëlqen kur gjë, nuk e knaq me as gjë. Gjithat mirat mja bo, ajo e ka një farë mënyrë ndoshta tjetesë, ndoshta probleme që ka pas në jetën e saj e kështu më radhë, nuk din me u knaq me begatit e Zotit. Me gjithat ata janë prindrit e bashortit tanë. Edhe sa do që bashorti të përkrahën këtë rast, duhesh edhe ato me këshilu që me bo sabër, për arsye se vjerë dhe vjera për ty si nuse nuk janë asgjë, lidhje, por për bashortin tanë janë gjenneti dhe gjenemi i ti. Andaj ndihmoj burrit tanë që me fitu gjennetin me prind e vetë, sepse gjenneti i burrit, i bashortit, është gjennet për ty dhe për evlatët e tu. Nëse nuk i ndihmon, atëherë e rrezikon gjenetin dhe të ardhmën e bashortit. Dhe ajo detyrimisht ka më reflektu pasaj edhe një jetë. Unë në asnjë mënyrë nuk po akuzoj, po du me thonë që me insistu më shumë, me bo sabër, se të garantoj që një ditë do të vinë ditë mira. Vetëm se duhet me gjithë për një me arsyen pse po ndodha ja. Pra ndashtë është krejt diçka tjetër që ti nuk e ke mendu. Mundohë me analizu me bashortin, me kujtu paka shumë jetën paramartesore, si ka qenë jetë e vjerës, si ka qenë jetë në familje, qka i ka gëzua ta, qka i ka i dhënu, ku është ai problemi kyç që nuk ka mirësjellje, ose harmoni. Dhe me lejnë e Zotit, me konsulta, me diskutime, pse jo edhe në një situatë kur vjera është e qetë, ose vjeri, si i Zoti shpisë, me diskutu me ta, qka është puna, pse nuk muj me gjithë gjithë përbashkë, na jemi familje, evladi juj është gjaku juj, nipat e juj janë gjaku juj, unë jam mëre, jam e huaj në këtë shpi, por jam, tash jam mishërun këtë familje, nuk jam ma e huaj. Andaj, pse mësë me kalu mirë, pse mësë me kanë gjithë të knaqen. E ndoshta, dikush rrëfehe, dikush e përmendo një gjë që ty s'ka shku mendja, edhe nësë është në i gabim, duhet me pranu, me kërku falja dhe me mos me përsërit ma dhe me vazhdu jetën. Pra, përpiqo që me gjithë shkakun dhe po thëmë edhe nëse për një me është një situatë shumë e rëndë, shumë e vështirë që edhe me konsultat matë mira prap nuk përmirsohet, vazhdo me ilaqen matë mirë e që është durimi, e durimi është shëndet për ty, bashortin dhe gjithë familjen tënde. Pyetja tjetër është një pyetje interesante. Thotë, kam dalë me disa shokë në camping, në piknik, peshkatar, të cilët përveç që peshkimit të zakonshëm, që kam pa dhe ma herë, thotë, e vrejta se këshin marë dhe peshqi të vegjel, duke vendosur në grepë për ti zonë peshqit më të mdhenjë. Edhe po duhet ta pyes hoxhën, a është kjo e drejtë, a është e lejuar apo çfarë thot feja islame për këtë çë?
Normalisht, gjuetia në përgjësi e gjallësave të cilave u lejohet ngrënia e mishit të tyre, nuk ka gjë të keqe, duke ju përmbajtur edhe rregullave të përgjithshme. Duke filluar prej ligjeve, ligjet të cilat i përcaktojnë, poezojmë kohën e gjuetis, vendet e gjuetis, llojet e kafshëve, tash varësisht prej vendeve dhe shteteve, ka rregulla specifike të gjuetis të cilat duhet me i respektu që me e rujt natyren dhe me i rujt gjallesat. Po ashtu dhe mënyra e peshkimit, për shembol, sigurisht ka regula dhe ligje, nuk e se jam shumë i njohër, por mos me përdore eksplozivin, ose në zënja me rrym, ose metodat të ndryshmet, qëllat jam të dëmshme për ambientin, për lojën dhe shtatë peshve, kështu më radhë. Kur të kemi krejt këto parasysh, gjuetia për të përfitu nga jo, nuk ka gjatë keqe, pra dalin njerëzit, gjuajnë, tash po flasin për rasin konkret, peshkojnë, dhe peshqet e cilët i zën, i marrin, i ushqejnë familjen, i shesin, apo kështë më radhë. Në këtë rast, zakonisht ata i përdorin grepat dhe grepi duhet ketë ndë një ushqim, qoftë ajo prej ushqimeve, bimve, kështë më radhë, qoftë prej krimbave, qoftë edhe tani pra në këtë rast konkret ka përmen shikusi se mund përdorin edhe peshqe. Madje, peshqe të gjallë, të cilët janë të vegjë dhe sigurisht kjo është ndoshta mënyrë më efikase për ti synuar peshqe të më të mëdhenjë. Pra dhe ata peshkatarët, kur gjuajnë peshqe, kanë targetet e ndryshme. Jo qëfar do peshku i cili i kapet në grep, por mund të asynën një loj të peshkut, një sasit të peshkut e kështu më rrallë. Në aspektin islam, ne jemi të këshiluar që ti respektojmë edhe gjallesat edhe kafshat. Ma dhe dhe kur ti prejmë ato, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, fa ahsinul qitle, prejni, në mënyrën, në metodën më të mirë, pa i ushtruar dhunë, pa i dëmtuar dhe lënduar më shumë, por prehen në mënyrë të shpejt dhe ju del shpirti dhe ajo gjallesë pas taj bët e pastër për të ushqyër. Në rastin konkret të peshqit, për deri sa kjo mënyrë është efikase dhe mënyra tjera nuk e arrin targetin partizon peshqit e mdhaj ose kategoritë saktuar, atëherë edhe pse peshku është i gjallë, por peshqit në dispozitat islame kanë një trajtim pak më ndryshe të ngordhësirës, sikur se për dallim për gjallësave tjera. Pra peshkun nuk është të domosdoshme me e prej për me u leju ngrënja e ti, por edhe peshku i ngordhur lejohet. Në këtë rast, nëse ma mirë është, nëse mujë me thonë, ma e preferuar në aspektin fetar, është ato peshqit e vegjët të jenë të ngordhër, të mbyten, e pastaj të lihen, si me thonën, viktim për peshqit e mdhaj. Por, nëse kjo mundësi nuk arrihet, për arsye se ndoshta edhe peshqit konkret, nuk e synojnë peshkun e ngordhur, po e dojnë peshkun e gjallë për ta ngrënë. Dhe ai duhet me u kapë në grep. Nëse është pra për arsye të drejtë, për arsye fisnikës, nëse më më thon, pra me një zonë peshqit të caktuar i cili është burimi jetesës asaj familje, është ushqim për atë familje, nuk ka gjë të keqe nëse vendoset peshku i gjallë në grep apo në rrjet apo në forma të ndryshme që i praktikojnë peshkatarët, që tjetë, do më thonë, një loj kurthe për peshkun e madhë. Pra në këtë rast lejohet, për deri sa krejt kjo, po them bëhet për një arsye të dobishme. Jo për veç për qef, veç për hobi. Ne edhim peshkimi, përveç që është një loj pune, zanati dhe risk i familjeve caktume, për shumë njerëz në është stabilin kohën bashkore, në vendet tonë që nuk janë vende që kanë detra, kështu më radhë, që furnizojnë njerëzit me peshqe,
shpeshherë është më shumë një lloj sporti, një lloj hobi, një lloj knatësie ditore. Edhe nuk është më rëndësi marrja e peshkut për ta qenë në shtëpi ose për t'ia dhënë fundi, edhe nëse është hobi, edhe nëse nuk ka nevojë familja, ai peshk që zihet le t'i jepet kalimtarëve në rrugë ose të varfërve e të tjera. Dua të them që peshqet të cilët zinin pra të kenë një arsye, një qëllim fisnik, por jo thjesht të kalohet koha me ta. Madje ka disa raste kur peshkatarët i targetojnë, i synojnë zënjën e peshqeve dhe i mbajnë ndoshta në ato rrjetat e tyre, strajcat e tyre në ujë të gjalla, dhe me të mbaruar të programit ditor i lëshojnë peshqit në ujë. Tash, ndoshta i peshku për me nuk është mbytur, por është lënduar, është dëmtuar në atë grepin, mendoj, të cilin është kapur, edhe me lëndu një gjalles, nuk është mirë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thënë, letët të khidhu shejën, fihi ruhu gharadan, mos e bëni asë një gjë që ka shpirt target të gjuajtjes, qofta e gjuajtje me armë zjarë, qofta e gjuajtje me shtize, me shigjet, qofta e gjuajtje me grep, pra nuk lejohet me i lëndu gjalesat, me i targetu gjalesat, veç për pik qefet. E ke zanë peshkon, edhe e ke lëndu kur e ke zanë, s'ka problem. Sepse ti kemi përfitu prej asaj, kemi ushqy familjen, kemi u pasuru ndështa prej saj, nuk ka gjatë keqe. Po me e lëndu peshkon, ose gjalesen, ose vetëm të gjujmë dhe një kafsh, vetë sa ata roku ajo, ndështa se mbyt, ndështa dhe loj plumbit është jo vrasës, por është thjesht për shejtri, e nuk lejohet kështë, sepse e lëndan, e ke dëmtu. Nëse duhet me dëmtu kafshën, duhet me mbyt krejt. E mbyt, e prejnë në kuptimin e lejushmëris, edhe e konsuman. Por jo vetëm me lujt si sport, si lojra ndoshta, gara ndoshta mes peshkatarve, kush po zen ma shumë, kush ashtu, edhe në fund qka krejt i lëqojnë. Jo, laja, masi i ke zonë bile, meri, futin strajt, edhe jepja kalimtarve, jepja nevojtarve, e jo me i lëqojnë. Nëse dikush pretendon që përrujmë lojin e peshqive, s'po dojmë me i zonë edhe me humë ndoshta një loj, mëse zifare, mëse lënda, mëse maltreta, dhe pëse është gjallese dhe është kafsh. Pra, është me vem pytja për peshku në gjalla, bën me elan kurthe dhe ngrep për me josh peshku në madhë. Parimisht nuk lejot, po për një dobimat madhë s'ka problem. Sepse në momentin që ti e varë një peshk, i akufizon lëvizin, jetu e maltretu, jetu e lëndu, por për një qëllim më madhor, më fisnik, për të azon një peshk më të madhë. E pra, me e bo krejt këto për loje dhe për sport dhe për fan, për qef, feja jo nuk thët një gjëtë të tilë. Pyetja radhës është si vijan. Thët, dua të fejohëm me një vajzë, por prindët i ka të ndarë. Dhe bilë, madje thët, prindi, jo që i ndarë, por i ka braktis qysh herët, qysh në lindjen e vajzës, dhe nuk ka asë një interesim për këtë familje, asë njerë nuk kujdeset, asë njerë nuk takohet, asë njerë nuk komunikon. Dhe me që kam të njohër se për fejes duhet bekimi i prindit, atëherë kujt i takon kjo lloj kujdestarie, kjo lloj bekimi, kush duhet ta merë përgjegjësin për ta feju vajzën. Është e vërtet ajo që thua se prindit, babës, pra i takon legitimiteti i kurorës. I takon dhënje e bekimit për martesë për kuror. Ajo është kujdestari që duhet ta aprovoj vazhdueshmërinë e një fejese, një kurore. Dhe kjo gjë në fejnë tonë është shumë e rëndësishme. Do me thonë, tek ne në popull, nuk është që shumë i kushtohet rëndësi, sidomos kohën bashkohore, me bashkjetesa, me pakujdesi prindërore, kështu më radhë. Por në islam, është shumë me rëndësi
dorën e vajzës me dhanë, me aprovu baba. La nikaha illa bi wali. Është një hadith i vërtet, pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë, nuk ka kuror, nuk ka martesë, nuk ka fejes, cilin do situatë, pa aprovimin, pa lejen, pa bekimin e kujdestarit. Kush është kujdestari? Është baba i vajzës. Nëse një vajzë nuk ka babën, gjallë po e zojmë, ose sikur në rastin konkret, baba e ka braktis familjen, fatkeqësisht, edhe le që e ka braktis, po e zojmë që ndoshta ka gabu në një situatë caktume, e ka mashtru shejtani, ka ndjek rrugë, jo të mira, por njeri duhet më u pëndu, duhet më u këthy, e ka e vlad, e ka gjak, e ka të ardhmen e ti. Me gjithatë në këtë rasin konkret të regon kë shikues që nuk munden me rangë kontakt me prindin e vajzës, edhe donë me feju vajzën, ka pëlqyeshmëri, ka dëgju për vlerat dhe virtytet e saj, edhe donë me marë aprovimin e babës, por baba nuk është. Si me veprun këtë ras, kujti takon kujdestaria? Në kësi situata, nëse prindi, po e zëmë ndë njerë ka raste, kur prindi është existent, është i pranishëm, ka kujdestarin e plion ndaj vajzës, por refuzon në mënyrë të prerë pa kur farë arsyje. Po e zëmë djali është i mirë, me gjitha virtytet, nuk pranon, nas një mënyrë. Edhe në këtë rast, atëherë, kur do të thonë nuk ka arsye logjike, të gjithë familjarët e tjerë janë të mendimit pozitiv, të pranimit, por ja që dikush ka ngri kokën edhe veç pse është bab e vendos autoritetin e vet. Në kësi situata, kujdestaria kalon tek baba i babës, gjyshi. Ai është personi autoritativ, edhe mbi babën dhe ai vendos për të ardhmen e mbesës në këtë rast. Pra, në gjitha situatat kur prindi është qoftë inexistent në të vërtet, qoftë inexistent për nga realiteti edhe konkretizimi i situatës. Pra, nuk ka kontakte, nuk kujdeset e kështu më radhë. Nëse gjyshin e ka gjallë dhe ai mban kontakte dhe e njef dhe e pranon mbesën e vetë, ai duhet që ta aprovon kurorëzimin. Nëse edhe ky nuk është, në rastin konkret kur baba nuk është dhe ka braktis qysh prej familjes, ndoshta gjyshi as nuk e din që ekziston, kush e di çfarë situatë ka qenë ajo. Sidoqoftë të jetë, nëse nuk është gjyshi, kujdestaria kalon tek vëllau i vajzës, i moshë rritur. Pra nëse vëllau është i moshës rritur, i pjekur, ai e merr përgjegjësinë e bekimit dhe aprovimit të kurorëzimit. Nëse vëllau është i vogël ose nuk ka, atëherë kalon tek agja. Por si që përmenëm në rastin konkret, përderisa sa është baba, agja ndoshta edhe më largë edhe nuk është fare. Nëse krejt kjo është e pamundshme të moralizu, ose edhe në rastet kur janë, por nuk shprehin dëshirë, nuk kanë ngadishmëri e kështu me radhë. Atëherë përgjegjësia i takon udhëhecit musliman, sidomos në shtete ku gjykohet dhe jetohet me parime islame. Po edhe në vende tjera ku nuk ka gjykatë islame, nuk ka udhëheci muslimane në kuptimin e autoritetit dhe kompetencave, ka udhëheci muslimane në kuptimin e përfaqësimit. Pra ne në Kosovë konkretisht e kemi bashkinë islame, ajo është që i përfaqëson muslimanët dhe muslimanët shkojnë të këta në kurorëzim dhe në ndarje, në lindje dhe në vdekje, edhe ata jenë një farforme ombrella e muslimanve, dhe udhëheci, tash qoftë më i larti i hierarkis, qoftë krye imami i qytetit, apo edhe zëvendësi i ti imami konkret i lagjes apo i gjamis në atë vend, a e merë përgjegjësinë për ta kryer ceremonin e kurorëzimit në munges pra të kujdestarit, dhe ai bëhet kujdestari i vajzës, dhe ai është përgjegjësi
i cili për çdo rast në jetën e kësaj vajzës, ai jep llogari për mbarvajtjen e martesës e kështu me radhë, sepse ai është i autorizuari në këtë rast në vend të babës i cili mungon dhe ai është kujdestari për këtë vajzë. Pra, do më thonë, nëse s'janë këto situata, atëherë imami gjamis, apo kërë imami është ai cili vendos, dhe normalisht kjo zyrtarizohet, shënohet në dokumentet përkatëse, dhe fejesa, apo kurora në rasin konkret, është legjitime me lejen Allahut të barekut ala. Me kaq po e përmbyllim këtë pjesë të emisionit, pjesën e parë, dhe pas një pauze të shkurtër, ne do të kthehemi sërish, qëndroni me ne. Shikues të nderuar, u rikthyem sërish në pjesën e dytë të emisionit për të trajtuar pyetjet e mbetura deri në fund të emisionit. Pyetja e radhës ka të bëjë me namazin dhe rregullat e tij. Thotë më ndodh që ndonjëherë vi me vonesë në xhami edhe imami është në sejdë. Dhe sapo marr tekbirin për të rënë në sejdë, imami merr tekbirin për të ngritur. A duhet të shkoj në sejdë dhe ta plotësoj sejdën apo të kthehem në pozicionin që imami kthehet, nëse është pozojm tash në rastin e sejdës së parë ai ulet, nëse është sejdën e dytë ai tashmë rikthehet në këmbë. Po kjo ndodh kur njerëzit vonohen dhe e gjejn imamin në pozicione të ndryshme. Dhe parimisht rregulli fetar thotë që kur pejgamberi alayhisalatu wasallam na ka mësuar që kur dikush hyn në xhami dhe veç namazi është duke u falur, imami është duke vazhduar me namazin, të lidhet në të njëjtin pozicion që e gjen imamin. Sepse shohim ne shpesh herë në xhami, nëse imami është në sejdë ose është ulur, ai që vjen mbrapa qëndron në këmbë dhe pret se çka po bën imami. Për shembull, nëse është sejdë, a do të ulet e pastaj e merr tekbirën ulet, apo nëse kthehet në këmbë e merr tekbirën edhe qëndron në këmbë. Kjo është gabim. Për arsye se duhet me u lidh me imamin në atë pozicion që gjendet. Edhe pse me privu veten nga shpërblimi i asaj pjese të namazit me xhamat. Pavarësisht që e kuptojmë që kur arrihet imami në sejdë, nuk është plotësuar rekati, nuk është arritur rekati, po nëse rekati nuk arrihet, shpërblimi gjithsesi arrihet. Prandaj rregulli fetar është që, si që ka thëmë për jamirë sallallahu alaihi wasallam, i dhe gjithu minës salati, wa nahnu su gjudën, fes gjudu, wa la te udduha shejen. Kur hyni namaz dhe na gjeni që jemi në sejgde, edhe ju bini në sejgde, por mos e logaritni. Pra mos e logaritni si rekat të plot, sepse është fundi i rekatit. Wa man edrake rrakate, fekat edrake sala. Aj që arrin një rekat, e ka arrit gjithë namazin. Pra nëse rekatën e fundit e kemi arrit të plot, logaritët që e kemi arritur vlerën e namazit. Pra edhe nëse arrim një pjesë të rekatit, kemi arritur shpërblimin e madhë për atë pjesë, edhe pse ndoshta nuk e arrim në aspektin e dispozitës rekatin si rekat. Pra në rastin konkret, nëse e gjejmë imamin në sejdë, duhet të shkojmë në sejdë. Por problematika në rasin që shfaq, është se në momentin që shkojmë në sejdë, imamin veç ngritet. Dhe na iku edhe momenti i sejdës. Ata plotësojmë, në këtë rast do të vonojmë pak rekatin, sepse imamin veç ngritet, qoftë nëse ulet, ose ngritet në kam, apo vazhdojmë me të. Djetarët kanë thënë që përderisa i ka ikur rituali konkret, pozicioni konkret në namaz, pra i ku sejtja, nuk mundi me e zonë sejtën, atërë mos t'i vonon edhe pjesë tira të namazit. Nëse imami ullet, let ullet me njëherë me të, pra, me në mënyrë ma figurative. Imami është sejtë,
vjen dikush në xhami duke ecë. Dhe sa po futet në saf dhe merr tekbirin, lidh në namaz me shpresë që imami ose do ta zgjat sejdën ose është në fillim të sejdës. Dhe duke ra, sa po ullet në gjunj, imami ngritet. Tash, ky person këtë rast, imam Nevevi ka të reguar që, më konkretisht, si shembol dhe ka thonë, ky person duhet mos me shku në sejde, sepse i iku qast, i iku momenti, por tekbiri fillestar që e ka marë, saj tekbiri fillestar që merët nuk është tekbiri i levizis, është tekbiri hyrjes në namaz. Ai tekbir është marrë për hyrën e namaz, nërsa pozicioni ti duhet të përputhet me pozicionin e imamit, dhe në këtë rast imami veç se u këthy në ullje, apo ndështë ashtu ngrit në këmbë, edhe kjo person vazhdan në pozicionin që e gjen imamin. Jo në pozicionin cilin e ka gjetur kur ka hyrë në namaz, por në pozicionin që është duke e kryer levizjen konkrete. Nëse dhe më thonë vepran këtë mënyrë, namazit të jeshtë në regull, por edhe nëse e banë sejgjde, nuk është që prishet namazit, por dispozitat e djetarve kanë shënuar që përderi sa i ka ikur pozicioni përkatës, atëre vazhdojnë ma ato pjesë të mbetura të namazit. Dhe normalisht kjo pjesë nuk logaritet e rekat. Logaritet vetëm hyrje në namaz, shpërblim për sejdën që e bën, por jo rekat, sepse e dim gjithë që hyrja ose logaritja rekatit është kur imami që është në ruku dhe personi që hynë gjami me vones e arrin imamin në ruku pa u ngritur dhe hynë imamin në ruku edhe personi që vjen me u falë, e zën imamin në pozicionin e rukus, e ka zën rekate. Nëse imami veç ngritet në kamë dhe e ka thënë se mi Allahu li manhamida, ose është duke e thënë, para se me e thënë të gbirin personi, ma dhe disa djetarë, sigur se hoxha i ndëruar në Medine, imam Sheikh Shenkiti, e të regën kështë në mënyrë të prerë, që mësë me pasë mendje se shpesher ndodhë, sepse disa imam e thojnë lutjen të gbirin pasit ngritën kam, disa e thojnë gjatë levizjes. Edhe njëri kam më dyshje se e ka zonë rukun, se nuk është që po e përcijë, kam nësi safat janë shumë larkë, nuk është se e ka po imamin a ungrit apo nuk ungrit për i rukus, por kjo hoxha e të regon në mënyrë konkrete, kur personi thotë Allahu Akbar me hyrje në namazë, dhe rëja e ti e fjales Allahu Akbar, thuhet, para se të thot imami Semi Allahu Liman Hamide, pra rëja e fundit, thuhet, para se të fillohet seja e par e Semi Allahu Liman Hamide, atëherë është zan rukni. Pra nëse, pavarësisht që edhe imami ndoshta ka fillu me ungrit edhe me ungrit për i rukus, nuk është me rëndësi, por para se me thonë, sejen, e semi Allahu li menhamide, personit që vjen me vones, hynë në gjamië dhe ullet dhe përkullet dhe thot Allahu Akbar, atëherë aje vazhdan. Po dhe në rastin konkret të sejdja, nëse imami ka fillu me lëviz, me ngrit prej sejdës, po ndoshta e vënën të kbirin për shkak mikrofonit, apo natyren e dhikrit e ka që me e thonë më vonë, që me sakta është që dhikri me qenë gjatë lëvizjes, duke filluar prej qasit par dhe duke përfëndu në pjesën e fundit të asaj ata ati pozicione. Edhe nëse thënje pare imamit, qoftë e tekbirit Allahu Akbar, apo të rukuja Semi Allahu Liman Hamide, është pak qoftë edhe një sekundë më me vonesë, se sa rëja e fundit e të gbirit Allahu Akbar të aty që hinë në namaz, atare aje ka zonë atë pozicion, e vazhdan, e plëcon, edhe pastaj ngritit. Por nëse bjendesh, kjo thot Allahu Akbar dhe imami Allahu Akbar, dhe është ngrit nga sejgja, atare ajo sejgjde anullohet, dhe aje që ka në gjami ullet me imamin ose qëndron në kam vërsesh prej pozicionit që ka imami.
Pra kjo është një rregull prej rregullave të namazit që duhet me pas parasysh për ata që vonohen. Përndryshe nëse nuk vonohen, nuk ishin me pas këtë problem, andaj me pas kujdes që me shku në xhami më herët është edhe më mirë, gjithsesi. Hoxhë thot, kemi në shtëpi një Kur'an i cili është shumë i vjetër, edhe nuk është i përshtatshëm për ta lexuar. Çfarë të bëjmë me të? A duhet ta djegim apo ta dërgojmë mbasi islame apo si të veprojmë? Mirë është në këtë rast atë mushaf, atë ekzemplar që është i vjetër, me rishiku dikush që e njef, s'paku nëse e ka kopertinën, me e pa nëse është ndoshta ekzemplari vjetër i cili ka ndonjë histori ose mundet me urujt për arkiv, për biblioteka, kështu më radhë, është birë me e dërgu. Por nëse është i vjetër për nga, ndoshta përdorimi, ndoshta Zotin arruin ndo një faqë që ju ka shkyer, ndoshta është djegur një piesë, që kur po e zojmë, mundet me u dijek shtëpia, diçka, apo është lagur, apo qka do që tjetë dhe është boj pa përdorësha, ose jo vetëm mushafi, por në këtë rast të ndëruar shikues, duhet kemi kujdes me çdo fletë në të cilën mundet me u gjendë fjala Allah. Apo ndonjë hadith, apo ndonjë ajet, apo ndonjë lutje. Dhe këto fjalë në gjuhën arabe quhen euraq muhtarame, letra të respektuara, të shenjta, nëse mund të them. Edhe duhet me respektuar mënyrën më të mirë. Në veçantë nëse shohim në rrugë apo të hedhur apo të në një vend që nuk është vend i respektit, duhet me u kujdes për atë fletë apo për atë ekzemplar, apo për atë libër, përse më ka disa libra cilët përmbajnë ajete, hadithe edhe në gjuhën arabe, apo revista, qofta Edituria Islame, Edukata Islame, revista të ndryshme, cilat kanë ajete, hadithe, komentet, Koranit, porosi profetike. Të gjitha këto e marrin dispozitën e letrave të respektuara, të cilat nuk duhet me i gjujt, nuk duhet me i keq përdor, nuk duhet me i përdor për diçka tjetër, sikur po e zëm gazeta që i përdorim me fshi gjamat, në asnjë mënyrë me, për shembull me revista fetare me përdor këtë gjë, sepse përmbajnë lafudhul gjelale, përmbajnë fjallën madhështore të Allahot. Por çka me bo me këto, ose me mushafin konkret, me marë me të budikon dhe me e djek. Nuk ka gjëtë kje që me e djek, sa do që ndështë adikush i vjen vështirë me e djek mushafin, por din nga historie e sahabëve, Othmani radiallahu, kur ka urdhruar që ti përshtate një ekzemplarit Kur'anit dhe ka kopjuar atë në disa kopje, të gjitha ekzemplar tjerë ka urdhru me u djek, që mësë me u përzi edhe mësë me ranë desh leximet e Kur'anit. Prandaj edhe ne ato fleta që i gjejmë apo në rrugë, apo dështa pas një kohë janë bledhë dikun, i ka marë pluhuri, nuk mund është asë mi adhonë dikujtë, se do të ishte mirë që nëse se përdor të se lexon të një ekzemplar, një libër, një revist, mi adhonë dikujtë, mi ashtë përnda. Për ndryshe, duhet me imbledhë. Dështa do të ishte mirë si aktivitet me qenë në disa prej xhamive të qytetit, me pas një vend, një kiosk ku mbledhen ato, edhe pastaj Bashkia Islame ose xhamia me i ekzekutu. Ose për shembull ato në përzyre që kanë ato makinat që i grimcojnë fletat, edhe aty është mirë me i përdor, po pastaj përfundimisht edhe me i djeg, nuk ka gjë të keqe. Krejt kjo me qëllim që me respektu fjalën e Zotit, e mos me e lanë me unë në përkëmbë edhe me u keqë përdorë. Pytja e fundit për sot është, hoqë thëtë, si me ndënë, si që ndërënë qështja me vendosjen e diplomave dhe të arriturave në murë, në zyra, po dikun që njerëzit i shohin ato. A është kjo diçka e ndaluar, a llogaritet mburje, apo si e trajton feja islame këtë gjë?
Normalisht feja jo mas pari na inkurajon, na nxit që të kemi sa më shumë të arritura, qofshin ato shkencore, qofshin ato sportive, akademike, të arritura të cilat tregojnë avancimin e një personi në një fushë, në një limit të caktuar. Sa më shumë që kemi ekspert, sa më shumë që kemi njerëz të ngritur në çfarë do fushë, në aspektin fetar kjo është shumë më e mirë. Gjithë e dim që feja e inkurajon dijen, e inkurajon aktivitetin, e inkurajon shëndetin, dhe çdo gjë që është në të mirën individuale, familjare, shoqërore dhe në gjithë umetin, pse jo. Por, ja që jemi në kohën bashkore, kur të arriturat shpërblehen edhe me mirënjohje, me certifikata, me trofe, me medalje të ndryshme. Nuk ka gjë të keqe fillimisht me i pranu këto, janë shenjë mirënjohje, shenjë falënderimi, shenjë respekti, edhe shenjë merite, që me u ditë kush është më i miri, kush është i pari, e kështu me radhë. Nuk ka gjë të keqe. Pastaj, çka me bë me to, normalisht njeriu të arriturat e ti i ruan, nuk i gjun, ato janë kujtese mirë, nëse nuk kanë ndonjë vlerë monetare, por ato munden me pas edhe vlerë, munden me qenë medalje të arit, të argjendit, e kështu me radhë. Dhe nuk, në asnjë mënyrë, do me thonë, nuk bën me i asgjësu ose mos me i pas konsiderat. Por, a duhet me i shfaq ato, kudo që t'jemi, a duhet me mbush dhomën me to, ose zyrën, ose vendin ku njerëzit, nëse të vizitoj, nëse të takohesh, kanë me i pa. Kjo është shumë e lidhur me një jetën. Nëse njëri këto i bën për mburje, për të përmendur, për të krenuar para tjerve, gjë që ato mund t'jenë dhuntit Zotit, dhe nuk ka dyshim që dhuntit Allah duhet me i shfaq, por jo me umbur me to. Qofshin ato certifikata, diploma, e kështu beral. Në këtë situatë nuk është mirë me i bëhë këtë gjana. Pra nuk ka nevoj me i shfaq me qëllim që njerëzit me i pa. Por nuk prish punë nëse i len poezojmë në një raftë mbrapa, apo të tavolina, apo në një pozicion që thjesht nëse dikush e shef, e kupton se personi e ka këtë arritur, është ekspert i kësaj lëmije, pësa jo të regon diqka, pra e kupton lidhshmërin, lidhjen e asaj mirënjohje, medalje, qka dhe që tjetë, me pozicionin e këti personi. Por, ka një herë ndoshta është edhe obligative me i vendosë ato. Sikur nëse janë, poezojmë certifikata që dëshmojnë aftësin, eksperiencen, zotësin në një lëmi. Poezojmë ndoshta është në një mjek, apo arkitekt, apo qëfar do lëmije, dhe është e nevojshme për konsumatorët, për klientët, që kur hynë zyre me e patët që me undje ma të qetë. Sidë mos për ata që nuk e njohen. Që pa pas nevoj me i thonë, unë e kam kry këtë, unë jam i zote, kështu, kam bë këtë, s'ka nevoj në atë mënyrë me u lavdru. Por, mjaftën dështa një certifikat, një mirënjohje, një medalje, që ka arrit në fushën e caktuar, për ta treguar gjendjen e ti. Pra, nuk ka gjëtë keqe, me i shfaq, mirënjohjet, medaljet, certifikatat, meritat, për ta njoftu palën tjetër, për ndoshta edhe për t'ja rikujtu vetës për gjithësinë që e ka, dhe kjo është një situatë që njeriu i len në zyrë ose në ballë të zyrës ose në një pozicion që ja kujton se o ti person ti ke arrit këtë shkallë, ke arrit këtë nivel, ke marrë këtë mirënjohje, andaj nuk je sikur më parë. Ke përgjithësi dhe autoriteti yt, domethënë, është në një situatë që përgjësia është më e madhe. Nëse është nga kjo aspekt, nuk ka gjatë keqe. Por, për më mburja nuk është asë njëherë mirë. Ma asë gjë. E asë më pak me ato të arritura, të cilat sigurisht janë dhunti prej Allahut, begati prej Zotit, që duhet me falëndëru Zotin për ato mirësi, me i shfrytzu ato begati, ato mirënjohje, ato trofeje, ato medalje,
dhe atë autoritet për të mirën e njerëzimit. Kjo është gjëja me mirë që kishe me bo. Kjo kishte me qenë shfrytëzimi mëj mirë i asaj medalje. Që ti me një medalje po e zojmë ose me një certifikat, me një diplomë, me një të arritur, je boj famshëm, je boj njohur. Atëhere, këtë begatit Zotit shfrytëzoj për të mirë. E jo për mburje, e jo për famë, e jo për të arritur pasuri, ndështa pa të drejt, pa mund, pa lodhje, veç pse e ke ndështa një autoritet të fituar në një kohë caktume. Prandaj, njeti zemra është aje që na i përcakton shpërblime tona, na i përcakton vepra tona, dhe më varsish prej njetit, atëherë nuk duhet më u bo me rakë. Se dikush mundet me thonë pse i ka vendos këto, ja po dënë me u fry, me u mburë, nuk është më rëndësi që ka thoi njerës. Më rëndësi është që ti duesh me ditë që paracitja atyre gjërave është ty me ta përkujtu përgjithsin dhe me njoftu palen tjetër me të arritur atua pa pas nevoj me i shprej gjënsisht me atë regu komplet CV-n, por ato jenë një loj portfolje punës e cila të regon kompetencat e tua, aftësit e tua e kështë më radhë, por jo asë një mënyrë me umbur edhe me shfrytzu, dhe me thonë, këto të arritura me ndiqka që ka nuk është e mirë dhe vlefshme në aspektin fetar edhe jetësor. Me këtë po e përmbyllim këtë emision shikues të ndëruar, duke ju përshëndetur dhe gjithashtu duke ju njoftuar që na shkruani në faqen të pyesin ty, në Facebook, pra hyni në Facebook, ata që kanë llogari në Facebook e kanë të lehtë me gjithë faqen të pyesin ty, aty në rubrikën e mesazheve, na dërgoni mesazhet dhe ne me lehen e Zotit do të përgjigjemi në radhën që ju vjen pyetjeve sipas atyre që na vijnë. Uroj që përgjigjet të kenë qenë të sakta dhe të pranuara edhe për ju shikues, aty ku kam gabuar, lutem Allahun të më falë. Pres edhe për juve sugjerime, vrejta dhe këshilla, çfarë do të jenë ato, janë të mirë se ardhura, e ne shpresoj që takohemi sërish në javën tjetër në të njëjtën kohë, deri atëherë, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.